Shqipëria është një fat shumë i madh që është në aleancën e NATO-s. Është një ndër marrëveshjet më të mëdha, më të mira historike të lidhura për Shqipërinë ndonjëherë. Dhe duke qenë në NATO, ne kemi privilegjet që jemi të mbrojtur pra nga mbrojtja kolektive. Por çfarë ndodh? NATO ka dhe kritere që i përcakton vendeve anëtare për forcimin e kapaciteteve. Shqipëria normalisht është një vend i vogël me mundësi jo shumë të mëdha ekonomike, por unë mendoj që një ndër kriteret që NATO aktualisht na ka vendosur neve është që të vendosim shërbimin e rezervist. Dhe ne presim nga Ministria e Mbrojtjes dita ditës, pra projekt ligji po punohet, që ne të na vijë shërbimi i rezervist. Shërbimi i rezervist do forcoj dhe do mbështesi ushtrinë shqiptare me kapacitete, burime njërzore, por dhe specialitetet të ndryshme dhe do rrisi lidhjen në mëmjet popullësisë civile dhe ushtris, pasi gjithë të vite kanë shërbyer negativisht, pra kanë larguar mendësin e popullit shqiptar që ne du t'i shërbëjmë adheut në një moment kritik, pra gjithçka, edhe mendësia politike, mendësia e popullsisë është bazuar se ne na mbron NATO. Patjetër që ne na mbron NATO, por ne duhet mendojmë që të forcojmë kapacitetet tona. Dhe shërbimi i rezervistëve është i pari. Përderisa ne shikojmë që sot shumë shtete të forta që janë edhe anëtare të NATO-s po fusin shërbimin detyrueshëm ushtarak, unë mendoj që është një hap tjetër i radhës që ne duhet ta mendojmë shumë mirë dhe duhet ta fusim shërbimin detyrueshëm ushtarak. Shërbimi detyrueshëm ushtarak jep mundësi brezit të ri të trajnohet dhe të përgatitet psikologjikisht për luftë, të përgatitet për në përdorimin e armëve, por edhe në përballimin e vështirësive që vetëm në ushtri provohen. Ushtria patjetër që është sakrificë. Vrapin me kundragall që kam hequr unë sa kur bënim vrap me kundragall, shpirti do të dilë. Ushtria është sakrificë, por realisht e bën më të fortë brezin e ri dhe po të shikojmë sot brezin e ri është unë do thoja më pak i disiplinuar dhe më pak i sprovuar me sprova dhe unë mendoj që ushtria i bën mirë brezit të ri për t'i përballuar sepse jeta është vështirë, jeta është nuk është gjithë kohës në paqe apo e lehtë, jeta ka të papritura dhe këto të papritura duhet të kenë një përgatitje psikologjike të fortë, por edhe përgatitje fizike.